Gjukata kushtetuese ka rëzuar kërkesën e Fredi Beleri duke lënë kështu në fuqi vendimin e gjukatas që e ka dënuar atë me burg për blerje votash. Në lidhe me pretendimin për kufizimin e liris personale në cënimin e parimit të proporcionalitetit, gjukata kushtetuese ka vendosur me shumit zvotash se kufizimi liris personale është vendosur nga gjukata e zakonshme për një qëllim të lishëm që është garantimi i mbarvajtjes dhe integritetit të procesit penal në ngarkim të Belerit. Gjukata vlerëso gjithashtu se masa e sigurimit personal, aresti me burg e vendosur nga gjukata e zakonshme, nuk duhet tjetë jo proporcionale në kontekstin e rëthanave të qështjes. Në lidhje me pretendimin për cënimin e parimit të prezumimit të pafajsisë, Për shkak të rëndimit të pozitës të belerit, si i pandehur, si rezultati shtimit argumenteve për justifikimin e masës të sigurimit, arest me burk nga gjukata e apelit, gjukata kushtetues e vlerësoj se përforcimi rësuetuar nga gjukata e lartë para kohe nuk rëndon masën e sigurimit në ngarkimit të pandehurit, nuk përbën rëndim të pozitës të ti, prandaj gjukata thot se nuk gjeti të senim të parimit të prezumimit të pafajsis në rastin e belerit.